Mehmet Mazot lidt sikrim fem dage det permanent ved at Mazot disse kommenter nga sura 24 që titullohet ndryshe edhe tymi kur i Mazot pasi në vargun e parë përmend dy nga shkronjat arabe Ha Mim e gjuhës arabe për librin e qartë dhe jam më kot përmend për herë i Mazot në disa surat të ndryshme, kur thot për librin e qartë, që na jep të kuptojmë që i Majë Zotë qartëson me Kuranin çdo çështje. Për gjithë Kuranin, por edhe për specifikisht në atë sura ku përmendet, ku thuhet kështu. Më tregon që përmban, sqaron disa çështje, po themi që përmenden në një sure të caktuar qartësisht, ndërsa kur bëhet fjalë për Kur'anin, tregon që i përmend, që i qartëson të gjitha çështjet, sepse në fakt Kur'ani qartëson çdo çështje. Dhe fillon vargu 3, vazhdon vargu 3 dhe thotë: "E kemi zbritur në një natë të bekuar, sigurisht ne jemi para lajmërusit, çdo urdhër me urtësi të pafundme vjen përcaktohet në këtë natë nga ana jonë. Sigurisht ne e dërgojmë si mëshirë. Vjen nga Zoti, që sigurisht është ai që dëgjon, ai gjithdijshëm." Për ata që nuk e dinë, tash falënderit Majë Zotit, Majë Zoti më mundsoi që këtu të numëroj shkronjat e këtij vargu dhe doli 27 duke kopjuar nga ajo detyrë që ishte pasur Majë Zoti Ibn Abbasit. U shqirit profetit Muhammed, paqet madhe që me të, i Majë Zotë që aftë të gnashu për ti, që kështë nëmruar fjallet apo të shkatë në gjashme, do më thonë të kësura që titullohet Nata e Kadrit. Dhe këtu vëmre edhe emra që përdoj i Majë Zotë, Al-Samiu, Al-Alimu, ai që dëgjon gjithka, ai i gjithdishmi, ku janë ftesat qarta që ti lutemi të Majë Zotë. Sigurisht e vetëm Natën e Kadrit. Dhe që gjithashtu të regon që i Majë Zotë paralemron me Kur'an, po paralemron edhe me këtë, që e përmend në këtë sure, këtë varg kuranor, dhe që tregon që çdo urdhër është me urtësi perfekte që vendoset atë natë. I Majë Zotë përdor gjithmonë shumës, por vendimet i merr vetëm i Majë Zotë. Pastaj i dërgon më angjëj, e kështu me radhë, domethënë, siç e përdor për krijimin e njeriu të universit gjithçka. Por Zoti është një. Dhe pastaj thot, nga Zoti i qive dhe tokës dhe shka në mes tyre, pra e cilëson e qartëson këtu, që është ai Zoti i qive, tokës dhe shka në mes tyre, bashkë me angjit. Nësi jenin nga ta që besoni me vedosmëri dhe i Majë Zotë mos oftimi gjithmonë të tilë. Amin. Pastaj vijon gjithashtu në vargun 8, duke na shpjeguar një shmërinë e tij, nuk ka të adhuruar të adhurueshëm hini përveç ti, ai jep jetën dhe vdekjen, dhe ai jep prova sepse thot unë jep jetën dhe vdekjen, ai është Zoti juaj edhe i të parëve tuaj. Dhe këtu dalim tek ajo që edhe faraoni që mbante veten për Zot e trahtoi veten dhe skisë si mos ta trahtonte kur i tha kur pyeti profetin Musa paqet madhe që më dha që çfarë është bërë me brezat e më përparme. Një që e matë vetëm për Zot, e pyse se çfarë është bërë me brezat e përparme, se në fakt s'kise lidhe e mata me brezat e përparme. E dërgojt i Majë Zotë lindë, kur deshë i Majë Zotë, kur deshë jaj, dhe gjithashtu edhe për vdekjen. Pra këtu po thotë unë jam Zotë, sepse jam edhe i babalarve tuaj, tuajt, dhe ato që të vinë pas nëse lejon i Majë Zotë. Ja pëse është Zotë vetëm Majë. Dërsa gjitha ta, profet, jo profet, sende, gjalesa, njërës, klerik, gjallet, vdekur, kafsh, asni nuk e ka pretendua këta se skisë si ta pretendonte. Dhe vazhdojnë të vargonantët, por ata thot, dyshojnë dhe talen, bëjnë edhe shaka, dhe vargu dhjetët prit, pra thot, ditën në të cilin qieli do të sjell një tym të dukshëm, që do t'i mbështjell njerëzit, që do t'i kaploj njerëzit, ja një ndëshkimi e dhëmbshëm. Dhe në vargu 12 tregon se si do të thonë
Zoti ju në e largu këtë ndëshkim, sigurisht ne besojmë. Ky varg vërteton ato që thot në sura 26, vargu 4, ku thotë majë Zot, po të donin, do të zbrisin në një shenjë, ku hunda e tyre do të ullje, dhe më thonë do të bëshin të përullur. Dhe ja, kjo shenjë do të bëjë që të ullje hunda, një majë Zot, më thotë që mësimi për këtyre, amin. Djerë dhe shprejnë besim. Dhe vinjëre së fatoti majë Zot, po nga ju vjen kjo vetë dije, kur atyre pak më parë ju erdhë një profet i qartë, dhe ata u larguan nga i, duke i thonë, ti e një posedua nga gjinë, dhe ma një filestar, një sjaki i den këtyre punëve. Fes. E thash në vide tjera, i majë Zot, që ku na foli direkt nga bota tjetër, duke na thonë nuk jam unë Zoti juaj edhe ne thamë po, na ka inkuadruar, na ka ngjizur në natyrën tonë, përveç faktit që na ka dhuruar edhe në atë shmëri të pastër, monoteistë që e dim që ka vetëm një Zot. Dhe ja, se njeri ju në raste vështirësie direkt e shpreh, si shka raste në për YouTube apo rrjetet e tjera sociale, ku në raste vështirësie direkt haron këdo tjetër apo mosbesimin e vetë, thirrët majën Zot, duke i shprehur atij kujt të pastër. Majë Zot, në mos ofsetimi, mësimi për këtyre, por që të shprehim Majë Zot kujt të pastër në çdo moment, amin. Dhe vini edhe si vazhdon në vargu 15, thotë Majë Zot, ne ju alargojmë dëshkimin, por ju rikëtheheni prap, do më thamë në zullume. Ditën në të cilët, thotë, ne do t'i kaplim me dhunshëm, do t'i kapim dhunshëm, thotë, dhe sigurisht do t'i ndëshkojmë pashman këshmërisht. Parat, dhe vini edhe si ndëshkën të jemë, tani, thotë, Majë Zot. Dhe jo më këtë i ka bënë numërin 17 këti vargu. Para atyre, thot, ne provuam poplin e faraonit. Pasi që atyre, thot, i dërguam një profet fisnik, që ju tha atyre, lërini shërbëtorët e Zot. Mi lër, i tha atyre, dhe mënë, bashkë me poplit faraonit e faraonit, lërmëni shërbëtorët e Zotit. Unë jam për ju një profet i besueshëm. Mos u ngrini kundër Zotit. Unë vi tek ju me një provë autoritet të qartë. Kërkoj mbrojtjen e Zotit tim dhe Zotit tuaj që të mos më gurzoni. Do të them për mesazhin që mbartë. Nëse nuk më besoni, qëndroni larg meje. As pak të mos më ngacmoni. Me këtë një majë Zot që ndryshon temë, po na tregon dhe do të marrë dëshkim edhe më vonë, që njështë që do sidhën si faraoni, do kënë fundin e faraonit, kushdo që ngrinit kundër të majtë Zotë. Një, dhe që, po, nga të regon gjithashtu që në ato kora, pa marit se nuk do ketë profet, kushdo që do flasë, do i këshërë njëzit, du të përmënd lutin e profetit Musa, pa që të majtë që me to dhe i majtë Zotë në e Musovë, gjithashtu, amin, dhe gjithashtu paralemrën këdo që nëse ngrinit kundër njëzve që ju paralemrën për rrugën e të majtë Zotë, do keni pasoja, si që pati faraoni me poplin e vetë. Nërsa i majë Zot, fëndet majë Zot e shpëtoj faraonin, atë profetin, Musa, Mojsiu, pa që të marrë gjumitan, që paralajmëroj faraonin. Dhe i majë Zot, në mësot që gjithmonë t'jemi shembuj si profetet dhe jo si firamët. Amin. Në gjithdo dretim. Amin. Dhe gjithashtu me mëron temën që pamashtif se këtë zë shembuj i majë Zot, me këton, për shembuj, direkt do në t'ju kujtojnë hebrejve, që mos të vepron, që mos të veprojnë si faraoni. Një, por pak më parë, pam që thot, ju dërguam një profet të qartë. Kujtë nuk ju dërguam vetëm hebrejve, ju dërguam dhe arabëve. E përse i gjithasun që, ima e Zot, përmashti se këmë shembul, egyptianët e faraonit, hebrejt, duke ju kujtuar historinë, arabë, duke ju kujtuar historinë që e luftuan në fillim, profetit Mahomet pacit ma dëzmi ta, për ju thot, nëse ju do veproni ashtu, do keni të njëtin fatë. Dhe kjo e përsëris është vlenë simsim për gjithë botën, pa mërësisht se këmë e shembul i majë Zotë. Nuk të regonë këtë historie i majë Zotë. Dhe thot, a i thot, thirit majë Zotë, këta jenë zullum qarë, të likë. Dhe i majë Zotë i tha, usto natën me shërbetorët e mi, sigurisht do të vini të ndjekur, do të ndiqeni, lëre detin letë, ndërsa ata do t'jeni një ushtri që do të përmbytet.
Sa prej tyre, thotë Majë Zot, do të lanë prej tyre kopshte, burime, arat kultivuara, banesa të rehatshme, në të cilat e shijonin. Dhe thotë, ishte kështu, përfundoj kështu, ne ju adham gjitha këto një populli tjetër. Pse i përmendi Majë Zot këto? Sepse të njëjtin fat do kene edhe ata në ato kohra që do të kenë të njëjtën sjellje, të njëjtat veprime. Dhe thotë Majë Zot, as qielli, as toka nuk qanë për ata, nuk qajtën për ata. Dhe as që u dha atyre ndo një shtyrje në kohë. Të kuptojmë edhe që toka dhe qijet e kuptojnë shumë mirë se kush janë njerëzit e mirë dhe kush janë njerëzit zullumqar. Dhe gjithashtu tregon edhe që atë ditë njerëzit do kërkojnë kohë, se do shikojnë ndëshkimin, por jo, thotë Majë Zot, nuk do të jepet shtyrje në kohë. Dhe vini re, numri 29 ka ky varg ka numër 29, sura me titull 29 është që titullohet me Imanga. Në momentin që i vjen qasti, si e rrjetë me Imangës, njeri ju e kryon vetë, për vetën e vetë rrjetën e me Imangës, nëse dhe përnë keqë, Majë Zot në mësot që kur mësimi të tilë. Amin. Dhe i Majë Zot këtu përmën gjithashtu thotë, shpëtuam bitë e Izraelit nga një ndëshkim i turpshëm, dhe nga Firauni që ishte një arrogant me një madhë që mbaj e mbante vetën për të lartë, dhe te i kaljues. Sigurisht i Majë Zot me këtën, po ju kujton Izraelit, popullit Izraelit, dhe me popullin Izraelit gjithë botës, që mos të jemi të tijel. Se për ndryshe, i Majë Zot nuk merë parasysh se kush është nëse sillet si Faraoni, dhe që mos të jemi pra me një mdhej arrogant dhe te i kaljues si Faraoni, i Majë Zot mos të kur mos jemi të tijel. Amin. Dhe këtu në mbargun 32, po ju thotë, ne i patëm zgjedhur me dije, me popujve, sepse atëherë ishin besimtarë. Dhe vini re se çfarë vargu i ka vendosur Majë Zot, këtij çfarë numri ka vendosur këtij vargu, numri 32. Titulli i surës 32 quhet Sejdja. Dhe me këtë do të na jepë kuptim që atëherë ish i nënshtroheshin Zotit, bënën sejdë para Majë Zot. Ju dham aty e vazhdon Majë Zot e thotë, shenja në të cilat kishte prova të qarta. Jo me kotë këtu, i ka dhonë numër 33, që titulli gjuhet Al-Azab, ku përmban historinë se si disa ajo të gjithë nga hipokritët asaj kohe, edhe me Sarabëve dhe me disë tribuve hebraike, bënë aliansë kundër profetit Muhammed pa se të marrë që me ta, pra po para dhe emra, që mos bëhen si ai grup, jo të gjithë, sepse kemi rasti si përsëris dhe nuk e përsëris vetëm unë, rastin e famshëm si të Abdullah bin Salam, që mbanin për më të mirë tribut hebraike, personi më të mirë që pranoi fen islame. Pranoi profetin Muhammed, e njohu profetin Muhammed si të tjerë, duke i bërë ato tre pyetjet e famshme. Dhe ata thonë, vini re tani, vargu 34. Dhe ata thonë, ka vetëm një vdekje për ne dhe nuk do të ringjallemi. Na ktheni prindit tanë, nëse jeni nga ata që thoni të vërtetën. Pra, kë përmendi i Majë Zot, cilët popë përmendi dhe tani, përmendi Arabët, Hebrejt dhe Faraonin, popullin Egjiptian. I përmendi pse për çfar vepronin. Dhe kjo fare mirë, të thash për lëmin për gjithë botën, po kjo të rëndë që fare mirë mund të ketë edhe nga, jo vetëm për në gjithë botën, po edhe nga këta popuj njërës të tjilë. Po pra lëmërën i Majë Zot që mos me qënë të tjilë, edhe këta vetë. Që, po themi, përfaqëson familjen e profetit Ibrahim, pajset më adhe që me ta, Arabët dhe Hebrejt. Sigurisht, nuk kemi bënë një testa dhe në edhe në tjertë, po flasim për pozicionin geografik pak në ata që janë atje. Dhe, kemi rastin atyre që në Imajë Zot mos ofshikur më stimi tjilë, mos të apërdojmë të lëshprejhi, ku disa njës do i thonë dhe gjallit, kur Imajë Zot dërgon dhe gjallin, mashtruusin me si janë falcë me një sytë verber, antikristin për ekselencë, që do i thonë një dëgjallit me që pretendo këtë ti se qenë ke Zot, po ne e këtheja ato të parë tanë, pra ne zotë mësuar kur goja me këtë, dhe që i Majë Zot dhe lijoj këti që të këtë paraljatë shetanin, e për sëris, ne i misin një film, nga to filmat që shikonin, po them që kanë qenë matë filmin në një kaseta, apo to që shikonin në komunizm, ku
Që ta shkojnë dhe mimetizohen të ki film me formën e prindrit, prindrëve të ati personi që do bëjë këtë pyetje dhe do i shfaqen ati si kur janë prindrit e ti. Dhe këta do bjen nga së këtë komendua se kjo të gjallimet vëtet pas ka diçka ndorë, thjesht një mashtrim në fakt. Shkojnë dhe mimetizohen, po themi të kjo dritëshkrimi, të kjo fotografia, të kjo videoshkrimi në një sekuencë caktuar, sepse ne regjistrohemi në për filmin e universit, përveç filmit ton, USB-n ton, ku njeri ju, zdo njeri jemi si një kanal YouTube më vetë vete, ku regjistrojmë veprimet tona në ADN-n ton, edhe libri i universit, regjistrojnë gjithçka, këta shkojnë e mimetizohen aty dhe i paraqiten si kur janë prindit e këti personi, duke bërë që a i të bjerë në gackë, duke me nduar se me të vëtet i dojnë prindit e ti. Fakt është thjesht një mashtrim. Dhe i majzët tu, pastaj vijon e thot, ju nuk ja kujton kot popullin, thota mos ju duket vetja më të minë se popullit tuba, se po të fjallë për ato që veprojnë në ta dhe fundin që patën në ta. Apo para arsit e tyre, thot, që i zhdukëm, sepse ishin malvaq, të mund të lik, një zullum qarë, si ju është pyta është retorike, dhe vazhdojnë, thot e majzët, në vargun 38, nuk i krijuam qiellin dhe tokën, dhe çfarë ka mes tyre për lojë, për të zbavitur. I kemi kjoa me të vërtetën, thot e majzot, por shumit e tyre nuk e din. Sigurisht, ditën e vendimit do tjetë momenti i stabilizua për gjithë. Ditën e të zinë, asë një mik nuk mund të jetë i dobishëm në asë gjën për në një mik të ti. Dhe asë që do të ndimohën, thot e majzot, në mësof shkur mësimit tjilë. Përveç atyre, thot që do të vinë, i majzot, do t'ju bëjë mëshirë, i majzot, në mësof temi për këtyre, amin. Majzot në mëshiroft, amin. Sigurisht, ai është i gjithfuqishmi, i mëshirshmi, vinire. Edhe kjo të regon që, ku përmeni majzot të emra, para të regon që do ketë një fërkim, pas të do ketë mëshirë, majzot në mësoft, që mëstimi ata persona që të kemi nevoj para për fërkim, pas të për mëshirë, apo që të bëjmë gjinahe që para në shëndet fërkimit, pas të ndet mëshirës, dhe më thëmë, dhe në shkimit, pasaj dhe të mëshirës. Dhe pasaj, sot i mazot në marën 23, sigurisht, pema e zakumit do tjetë pema e gjyna qarve. Dhe këtu bëtë fjallë, më në kalohet për në shkimin e botës tjetër, të regonë se edhe je pëshemu që do tjetë si metali shkrije, thot në bacit e tyre, si një ujë që zinë, merëni, vazhdojnë të bagu 27 të majdo, dhe hudheni në mes të zjarit. Dhe pas të hudhin mbi kokë, thot, një ujtë zirë, shioje. Ti e i fuqishmi, a i bamirësi, a i fisniku, vinire. Të tërgonë se kush do jenë, qëfar kategori njës do jenë këta. Pse përmëni faraonin e majdo, nuk e përmëndi kotë. E përmëndi se majmet përmëni madhë, arrogant, po këtu nuk përmëndi ato që ja majmetën për fisnik, për bujar, onë për qëmburësh në kimi rastin e hadithi që thot i majzot ti e nuk e ke bërë bujarin se për hatin tim, e ke bërë që një dhe tonë që je bujar, fisnik, tani të futan nga gjanemi që të pastrosh, që një dhe tonë që ti je fisnik, bujar. Dhe vazhdojnë e thot në margun 50, thot i majzot, ja ajo që e kishit me dyshim. Pra këtu të rgonë që nuk është vetëm për jo besimtarës, por edhe për hipokritët, i madhët amësot që mësimit tijel, amin. Sigurisht, vazhdojnë të margëm 51 i majzot, ata që i temet majzot, që i duhet majzot, do t'jenë në një vend të qetë, me skopësës dhe burimesh, për do t'jenë për balin e tjetit, të veshur me, këtu të rgonë me satin dhe brokato, më nga veshë cilësore, i majzot në mësof që t'jemi të tjene që t'i drumit majzot gjithmonë si kur do nai, amin. Në ndurraf të primi që do nai, amin. Dhe pas të i vazhdojnë të rëgjën majzot që për të një atjera, për hyrit, bagën 54, që do t'kenë, do t'rëgjën fut, a thot, qëtë si shqipa të dëshireve t'yre, dhe vinire si sot e majzot, në bagën 56, nuk do t'provojnë më vdekje pas vdekje se parë. Ide do t'i kursej nga ndëshkimi i zjarët, i furës, i majzot në mundësof që timi për të tilve, amin, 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 dhe vinire e kuj ka futur i majzot në varkurë anor,
në vargun 56, numri 56, titulli i sura 56, dita që ka të bëjë me ditën e kiametit. Ma e zëtë në ruajt, amin. Për mirësinët ma e zotot, ja, lumëturia, palimit. Falemderit ma e zotë, sepse më fakt, vetëm për merit ma e zotë, ashtë. E kemi bërë të letë, thotë i ma e zotë, për të kuptuar në gjuhën tënde, që të reflektojmë, pra kjo të rëgënë qaqë, Kuranin, recitimin vetë vete, nuk është se në lehvi mafud është arabisht. Marën sa probat tjeshta, profeti Musa, paqet më dhëgjë me dojnë në flisë arabisht, faraonin në flisë arabisht, e sa po kujtej që përmën në Kuranin në flisë në arabisht, po e ma e zotë i ka bërë gjitha këto kujtim, këto historira, dhe i ka përmëndur, i ka sirë në Kuranin, me urtësit që ka dashur, në mënyrë perfekte, me mësime që ka dashur, me mëshiren që ka dashur, në mënyrë perfekte, e ka kësirë sot në arabisht që ju ta kuptonit, mund të reflektonit, pse, po tisë me në gjuhë tuaj, si të reflektonin, por sigurisht, duhet pasu pasu që gjuha arabë është gjuha me pasu në bodhe, dhe e mbron me atën nga, për shumë, një përkëtimi gabim, një përkëtimi ndryshe, në fund, ku përplasën tek originali në arabishte. Por kjo pra, nuk do të thotë që nuk duhet përkësirë dhe nuk duhet lexuar për të kuptuar, por thjesht, si vjesh, apo vetëm që të nëmbrojmë shkronjë, sepse ato nuk janë që janë si se vape. Në bazët në mosëf të kuptojmë dhe të veprojmë. Amin. Dhe vargu 59 thot prit, thot, sepse dhe ata presin. Dhe vargu 59, dhe mos nga bërë, gjithashtu, është bërë fjallë për ditën e tubini, dhe më thënë, ku do të bërë një gjithdo kërjes, me të në majdo të përgjën që prit, thot, se do të më gjithë dhe do të një ditë, të shikojnë, po, tubini, vargu thamë ka numën 59, dhe sura me numën 59, titullohet tubini. Sigurisht edhe me këtën, po të shkojmë qikojmë në përmbajtjen e sura 59, kanë lidhje edhe me historit, edhe me urtësit, edhe me popujt që u përmëndën këtu në këtë sura. Saj përket edhe e besimtarve, hipokritve, i majzë dhe mësot që mësimi kur të tijel. Amin. Pra fërndet, ma e zotë, mirë e sësi, ma e zotë, i gjithë, edhe pse në rëmë tema, kanë, janë, japin përgjigje temave pararendëse ose pasardëse. Me urtësin që i ka vendosin, ma e zotë, në mënyrë perfekte, që vetëm një zotë, vetëm a që është zotë, mund të bënte këta. Gjithë të ndërthulli. Kur zotë kështë pasko, jo një njëri, por si kur, e thotë i majzot në Kuran vetë, si kur të mdi dhe shqit gjitha kryesat, nuk do të mund të bënit një Kuran. Dhe është pikri ishtë për këto urtësira, mrekullira, dhe si ato që kanë paralemime që vetëm i majzot i dinde që do ndodhin, që ndodhin, në fakt dhe që shfa do ndodhin, sepse njëri mund të shku në libe, por nuk do ndodhin ato gjyra sepse i shkua njëri, vetëm për i pati vendos i majzot, përveç urtësive dhe ndërthurive që kanë vargjit kuranore, i gjithë kurani. E ma e zëtë nëmësot që ta kuptojnë dhe ta vëpërnë, amin. Dhe tani po e shikurja, për gjithësësi, dua të ambilë me këta, vargu diste, që kapitlu 25, pasohet me titullin, La Genuflesa al-Gjathia, më dhe në ditë, të shërën titulli, nga vargu 28, i asilot e mazot, a ditë gjithë komunitet do të shikosht të dynjëzuar dhe do të thiren para libit të tyre. Sot do të shpërblej, vetëm bata që keni bërë. Pra vini reja dhe titit dhe se shfa lidhe, ju jep majzot. Pas i foli për titën. Në gjikimit, jep titullin, qatë ditë, gjithë të gjënëzohëm. Ma zotë, mësot që t'jemi gjënëzuar, si qdoj, ma zotë, që njështë të nështrojë me t'i bimin, ma zotë, si qdoj, ma zotë, në këtë botë, e në botën tjetër, sepse e nuk ka nevoj për ne, gjitha shenë farë në i ka dhuru, në i ka orderuar, këshiluar, mësuar, janë vetëm në të mirën tonë. Ma zotë, në mësot që t'i gjënëzohëmi, t'i nështrojëmi, vetëm ma zotë,
Amin. Sepse vetëm ai është i denjë për t'ju nështuar, gjynëzuar, bindur. Dhe dojmë ai Zotë bëjë mas bëjësi. Amin. Për e si të marrë dhe që më bëjë gjithë.